pa si puna jote. Po, ti hajde me biçak ti. Vi pare fare. S'kam nevojë për armë për ju. Që të armatosem për ty dhe Mirin e. Juve me dy llafe flisni me veten. Zemra, di ku jeti? Miri dje mezi e ka zënë gjumi nga paranojat. Ashtu të thot menja Tu menu, aty. qa po flasi këto, A di si thot menja aty? Që... Një mos ke fare se çdo njeri Prandaj vetëm. ndërhyje dje në debati se s'rrim dot pa ty. Unë tu fol me Lorën dhe me gocat ky. Skuthi. Qa po flasi këto? Qa po flasi? Po ç'ke? Po na lënë. Na lënë valla të bëjmë më beter hate, po ç'ke ti që ndërhyn? Aty ishte prezent. Ose ndërhyn thuj llaf sakt ose mos fol fare. Ç'pun ke ti që flet? Kush të e ple? 50-50. Po që pranoj që ti vdes për Mirin. Po. Mbaroj. Po për mu. Mbaroj. Pret damarët. Po. Ja prit edhe pak. Edhe pak. Për zotin me ne ti muaj ti këto me mu. Ha. Kanë akuzuar mu. O zoti ma. Flori me kokë. O zoti ma. A di si bosh ti? Flori me kokë. Ke të më qef vetëm te perdja. Po, Një muaj. Si ty, 10 veta të kem. Sa di sa kënaqi? 10 veta si puna jote? Sa verifikoj loja? 10 veta si puna jote. Sa të më verifikohet loja? 10 veta të kem si puna Ta jote. verifikoj lojën, e e bësh shef flisni ti. me vete. Sa të verifikoj lojën? 10 10 si ty dhe 10 si Se s'du Miri. mi mi i ashtu njerëzit. Se me dy nuk argëtohem S'du mi mjaftueshëm, mërzit. e kupton? Po sa ta verifikoj lojën ke ta pati? Do të kemi ja 10 cop. O si ke për të hik ti? E, ja 10 cop si puna jote. Kur të kalosh këtu, ti si ke për qenë? Ja 10 si puna këtit. Kështu. Se ti ashtu do bëje. Kështu ke për ty mrena. Ma e men. Po. Po Në gjë duro. tjetër? Në i gjë tjetër? Më interesante se kjo? Amigo. Tek për tek në minim ne të dy. Në Ledioni ka për të nxjerr pa votime hiç. Thu? Po ta tham unë. Se kështu funksionon kabini, di ke rregullat, ja? Nuk e di si funksionon, Po. se s'mor vesh. Po, do thot Flori na duhet më të çesin në imobilje. Po, normal. Ose çesin në bono, në banaking. Pa Po ashtu ne çdo- ka futë. Me bërë reklam sponsor. Pa ashtu shko çdo gjë me interes, pse po për ti ne, çe ke po, ti shit po, di.